Ai mirë, na të ko në rrihnin, na të ko në rrihnin, në rrihnin për të hyrë në shpi. Sot i rrah, e rrah mje për të dalë. Dilë mërë luaj, dilë lukës. Atërë. Sot nuk praktikohet ma, jo. E rraura, shiko. E rraura, jo një. Jo, jo, shiko. Ka një poezi shumë bugur, me që dalim nga situata, për këshu jemi në artistët. Të mive, thot, rrihë më një vdis, më një të rrihë, më një zvarë, por jo me fjalë. Pra, sot është fjala ajo që dhe më tepër se sa druri dikurshëm. Nëse po thoya që historia ime me Gomaj nuk është më ndar gjithë jetën. Ky është personazhi i Shrekut. Gomari, ke Shreku, cilin kam dubluar dhe folëm. Por kam dhe një histori të habitshme, si duket që ka fati im në këtë botë që ka lidhje me Gomerët, me Gomerë, më mbytën Gomerët. Në fshat dikur ku shkoja, ka qenë sa kishte lindur një kërriç i vogël diku tash se mbaj mend, a ke njerëzit e mi atje ku shkoja unë, apo tek një komshi i fqinj atje, po që di që ishte një kërrit shumë i bukur, i vogël që unë u dashurova dhe i vura emrin Korab. Megjithëse Korabi, megjithëse jetonte në zonat e Korçës, Korabi unë i vura emrin Korab, mund të kisha vënë emrin Borje. Po kuza po të kujtun, po i vura Korab. Një dashuri e tmerrshme, sepse është edhe një shprehje, kur është kërrit që duan të gjithë, kur rritet bëhet gomar edhe se qas më njëri pastaj, kushto. Kërriqi paraqikojmë shumë, është. Po kërriqi është i bukur, realisht është ftuar dhe punëtor. Patjetër, po të shpërbleshe puna Gomarit do kishte sa marrin për Floriri i shkreti. Po flet për veten këtë radhë. Jo, për të gjithë po flasim për veten. Kisha marr gjithë qenë të drenove. Një tre behare të mira në Kur ishte kërriq. Në beharin e parë, po, në të dytin, qka në tretin, që bërë një kokër gomari, që fare nuk më qasas, nuk e qasa, dhe u shgënjeva pasaj. Se së të mbanë të mëndë, do me thëmë. Po jo, vaja, i madhe me vetëm drunin dhe punën, për të... Drama jetë. Që janë gomerë në përgjësish? Ha, në dru dhe punojnë shumë. Titull, drama jetë. Po, drama jetës. Gomari që stava. Pas në dhjetës pasaj, sigurisht pas i kalova shumë gomerë lartë të poshtë, u përbala me këtë të Shrekut, të cilin e kam këshu të... Edhe në kujtim të Korabit. Po, edhe në kujtim të Korabit. Sigurisht edhe të filmi që... Në kujtim të Korabit, që ndosha duhet erdi momenti për të thënë, shajo që tha dhe Ema që jetohet me personajin. Më beso Rudina, e kam thënë fakt, kam ndetur një muaj me dialogët, me fjalet e Gomarit ke Shreku, si ti përshtasja, sepse kam bërë një përshtatja aty, më thënë me Gent Lagon, Alban Zuzin, cilin i falenderoj qunat më regullushëm, kam bërë një përshtatje në Shqip të Gomar, pra si mund të ishte një Gomar, si Korabi që kisha parasyshun në komunikim me njerëzit, pra jo i lacak, po i zgjuar, pra që flisem pa tendencë, po me një kujnë të ëmbël, me i gjë. Një muaj kam jetuar me atë personazh. Dhe ke bërë shumë mirë, ju të gjitha kemi bërë shumë mirë. E gjitha, më thënë, e gjithë gjëja ati ti shkon dhe kjo. Jo, më, më thënë, të e teminen, dhe i thëshë, ashtu, ha? Jo, mëre. Pra, kantilena që i flasim në gjuhën e artit, mjeshtrat, pa pikë në fund fjalit, më thënë, fjalit e shtrira, më thënë, evazive, me dyshim, më gjërat. Një muaj kam qëndruar me ata, sepse në atë ko, nuk në kërkoheshe me normë. Për një javë duhet të bësh një film edhe... Pra, ishtë një qasja interpretimit artistike, gjithë së mirë, të bukur. Shumë e bukur, shumë interesante.